Princesha Leonor e Spanjës do të filloj stërvitjen e saj ushtarake në fund të verës së këtij viti. Kushtuaja do të ndjek gjurmët e të atit, mbretit Felipe, dhe do të trajnohet në tre ushtrit, ushtria, marina dhe ushtria aerore dhe hapsinore. Në një plan për të cilin familja mbretërore spanjolle dhe qeveria kanë punuar në mënyrë shtëruese prej muajsh. Ka qenë ministra e mbrojtjes Margarita Robles, e cila detajoi lajmin në konferencën për shtyp pas këshillit të ministrave, ku ratifikoi dekretin mbretëror që rregullon kalimin e saj nëpër Akademitë Ushtarake. Neni 2 i ligjit të karrierës ushtarake parashikon se princesha Asturias mund të kryejë një karrierë ushtarake dhe të ketë detyrat ushtarake që nëpërmjet dekretit mbretëror i përcakton qeveria. Dekreti përcakton që kur princesha të përfundoj studimet e shkollës së mesme në Wales pas verës, të filloj stërvitjen e saj ushtarake. Familja mbretërore ka argumentuar në një deklaratë se mbretërit besojnë se trajnimi ushtarak i princeshës së Asturias është shumë i përshtatshëm dhe i vlefshëm. Ai përforcon kapacitetet e shërbimit dhe ofrimit dhe lehtëson detyrat e përfaqësimit që do duhet të marrë si trashëgimtari kurorës.